Personazhet që kanë mbritur tani në studion tonë e kanë gjetur gjuhën e përbashkët jo vetëm në jetën private, po edhe në atë profesionale, madje nuk po e gjejmë dot se ku po shkëlqejnë më shumë. Në jetën në çift, Venera Lumani dhe Lindi Islami kanë mbritur në studion tonë si të ftuarit e Suad Adatit për të gjithë dhe ne, një ndër çiftet më të dashura e publikut shqiptar, mirë se erdhët. Unë ju dua shumë për muzikën, pastaj si jeni në shtëpi. Unë i kam edhe në lagje, kështu që jam një çift model. Pastrojmë lagje, nuk kevim dhe turina. Duke na duruar në fakt, ndër vite këngë shumë të bukura dedikuar dashurisë, ata kanë vendosur që më në fund t'i sillin publikut një dhuratë, koncertin e tyre të parë recital të titulluar me zemër. Në fakt, posterat kanë mbushur Tiranën. Është shumë këndshëm t'i shohësh në këto City Light-et e bukura. Faleminderit. E po bëheni gati, jemi duke punuar intensivisht apo jo? Jemi duke punuar intensivisht. Kjo java është vetëm e provave, vetëm e anës artistike, sepse duke u marrë shumë gjëra të tjera, sikur kishim harruar pak të ti bëjmë, si thonë, hyzmetin punës artistike, por që jo, gjithë forcat janë përqendruar tek puna artistike dhe jam shumë e lumtur, mashallah, si po marrë. Po shkon goxha mirë, gjithçka. Super, super. Në fakt, kam artin shumë bukur. Që të dy, jam preferuar edhe vetëm mi, po edhe të mami ti, me cilë jam takë, mos tani shika një Itali, si s'do vete kështë të shikë për koncerti. I kam përgatitur një insert, ashtu se që keni këngë tua me shumë dashuri, ashtu edhe me ndoj që e kam bërë këta. Shumë dashuri ka bërë Suada, ta shoj. Asë nuk dyshoj. Lumtur jemi ne që keni koncert ju, se sa ju vetë. Këtë mirë Suada që dorën, faleminderit shumë, ishte super. Kam ndjekur që në fillimet e karierës tënde dhe më pëlqen shumë që jeni rritur shumë artistikisht, po kam një pyetje. Pse nuk keni bërë bashkëpunime dhe me artistë të tjerë? Opa, direkt. Nuk ishte pyetje, ishte kështu direkt. Po, pyetje bomb. Në fakt, nuk është se ne kemi vënë një kush që nuk do bëjmë bashkëpunime me artistë të tjerë, ne jemi të hapur edhe unë biles me zi pres, por që ideja, dhe përten, kur fillon një këngë, fillon nga ne të dy në shtëpi dhe shumë e natyrshme, rrjedh shumë spontanisht gjithçka edhe prandaj ndoshta edhe zhvillohet të tillë. Por gjithashtu edhe albumi i fundit, domethënë përmbledhja e fundit e këngëve që kemi nxjerr tani është e tillë, janë bërë këngët në pandemi, ishim vetëm me të dy, kishim qasje me të tjerë, kështu që pandemia. Është çdo gjë që ndodh tani me pandemia. Po jo, jo, disa dha. Dynjaja u bë me fëmijë për pandemi, ju pollët një koncert. Jo, për të asaj. Pasojat më të bukura i kemi pas ne, më duket, ëh, se kemi bërë këngë shumë të mira sepse ishte, jo, për ne ka rezultuar një kohë shumë e bukur edhe shumë e mirë pandemia, sepse s'kishim kështu ndërprerje, live-sh, koncerte, evente të tjera, ishim fokusuar vetëm aty, edhe ndolën... A kjo është arsyeja pse pikërisht tani vendosët të kishit një koncert, sepse keni material muzikor të mjaftueshëm për ta sjellur? Besoj që po, sepse, si që tha edhe Venera, këngët kanë rrjedhur shumë spontanisht, dhe ne që te duetet tona të para, thoshim që ok, po e bëjmë edhe një duet edhe pastaj vazhdojmë veçmas. Por duke pashë këngët i bënim bashkë dhe ndjesia vinte gjithmonë me dy zërshin, atëherë thamë, ok, do të bëjmë gjithë këtë periudhen artistike, do të kompletojmë edhe do e kurorzojmë me një koncert. Koncerti, më falë, është menduar, po si ide në kokën tonë ka qenë shumë më herët. Por një herë të tentuam, nuk arritëm dot, që është e vërteta, tani mlodhëm forcat edhe e bëm. Por mendoj që është momenti i duhur. Do njerë zoti i di më mirë gjërat, kështu që mendoj që është koha e duhur është... Qëfar du të thotë mblodhën forcët? Nga në vështirësis, gjithë shka për të mbritur dhe në realizimin e ti, duha të di se edhe ko televizive kemi. Soni, ju lutëm, qëfar e bënd të vështirë dhe ndoshta edhe personalisht, po dhe artistikisht për të mbritur? Ju do t'jeni live me instrumenta live, si do vishën të këmë? Ne jemi gati më falë. Jam shumë entuziaste, nuk e di pse. Të vi më vonë? Shioj. Vajte, për më temër jemi shumë vajza këtu. Harova tani. Ok, po thosha, qëfar e bërën ti vështirë pra? Absolutisht, po. Dhe nga në artistike thash, po dhe nga sigurisht në personal. Po, që të anis nga këtu, ne jemi 17 veta në skenë. Jemi 10 harqe, jemi banda full band. Super. Do jetë një gjë shumë e bukur edhe madhore, me pesh, le të themi. Që
kam emocione edhe për këtë gjë, s'mundem t'i fsheh. Por ka qenë e vështirë sepse jemi futur në ca ujëra që nuk na takojnë, që nuk janë tonët. Edhe domethënë për herë të parë un hasan në vështirësi që domethënë thosha po un çta kësirat kam të mirem tani me X gjë. Un jam artistja, un jam këngëtarja, un duhet të fokusohem vetëm këtu. Ai mungon ai producenti. Por nuk ishte fati jon i mirë apo i keq, nuk e di. Ky. Ne jemi marrë me të shumtën e gjërave vet. Ne të dy, jemi një staf, unë dhe Lindi. Por, gjatë rrugës, unë dhe Lindi, ka plot dy vetë. Por, kemi pasur njerëz që kanë besuar gjithmonë te ne. Dua pa tjetër të falenderoj Arnin, që ka bërë një punë shumë të mirë me ne. Dhe me thënë, gjatë rrugës, pastaj si kur fillonim edhe i bindë një njerëzit, sepse kishim i parloj këmbëngurje dhe thoshim, ne do e vazhdojmë këtë gjë, edhe pse ti the jo, edhe pse tjetëri tha jo. Edhe... Dhe pastaj gjatë rrugës sikur na bashkoheshim. Hesin e të dy dhe tani sot jemi një skuadër shumë e lezetshme dhe e mirë. Lind Timos, këtë pjesën e drejtorit artistik e bën ti që lidh këta muzikantët, prova. Çfarë ska bër Lindi? Këtë pjesën angari pak. Siç po flisim edhe para intervistës, është vetëm kjo java që jemi kthyer muzikës, sepse për një moment haruam që do dilnim të këndonim edhe këtë javë, ore, ta rujmë i qikë zërin, mos pimë të ftohta. Por që ishte një eksperiencë e re e gjithë kjo gjë e organizimit. Vështirësit kanë qenë, mund të them, të shumta, sepse fillimisht filluam dhe i besuam disa njerëzve, nëse këto janë komplet probleme, gjëra të punës, por nëse do thoshim se me çfarë përballemi artistët, do të thënë në Shqipëri, rastisi që ne po menaxhonim menaxherët, më shumë se menaxherit po na menaxhonin neve. Kështu që shumicën e gjërave, siç e tha edhe Venera, i kemi marrë në dorë vetë. Ishte eksperiencë ose është akoma, po vazhdon, është eksperiencë e parë, por mund të them me plot gojen që na ka rritur goxha edhe nga ana menaxheriale, po them. Shikon doni tek me zemër. Se ka pyetje për këtë, apo nga që janë gjitha këngë shumë romantike të krijuara me zemër në atë shtëpin tuaj. Më tregon kjo është përgjigja në fakt, dhe është kaq e thjeshtë, sepse okay. Gjithçka ka dalë shumë me zemër. Vetë do përgjigje. Po, në qoftë se do mundohesha ta ilustroja me fjalë, me, nuk e di, me gjeste, me vepra, me gjitha këto, nuk do mundja ta arrija. Është kaq e thjeshtë, është kaq e pastër, gjithçka është shumë me zemër. Do ketë këngë të reja apo janë gjitha këngët që ne kemi dëgjuar? Do ketë një këngë të re. Do jetë një single imi, një këngë e re që nuk është dëgjuar. Do ta dëgjojmë për herë të parë në koncert. Është këngë balade apo pak më ritmike, se ty të rinë edhe këngët ritmike. Mbaj mend një nga koncertet në pas kongresit është e jashtëzakonshme këtu. Ne gjak kemi këngë ritmike goxha te koncerti, kështu që do duhej një qetësi, do duhej një kulm, një pik le të themi, kështu që haj le ta ruajmë pak këtë. Por do jetë diçka shumë e bukur, edhe mbi gjitha shumë e ndjerë. Një gjë. Kush është më i panikuar këtë ditë para koncertit? Unë jam gjithmonë. Çfarë bën zakonisht në panik Venera? Venera në panik e humb besimin. Dhe kjo është gjëja që... Jo, të notosh në... Venera e tha vetë që po notojmë një ide të hapur. Të notosh një ide të hapur në base është pak e rrezikshme. Por që sigurisht do të ndihmoj shumë mbas koncertit që të fitosh besim. Do jesh menaxhere Dejm. Për vetë këngëtar. Është një sprov. Jo, që pyetjes të menaxhere, sepse kemi pasur një të ftuar në studio më lart se para një javë, Fedora. Po, po. Çfarë kërkoni ju realisht që menaxherët shqiptarë nuk e kanë? Që ky tregu i kësaj industrie kaq të madhe dhe pothuajse më fitim përse nga gjithë industria e tjera të biznesit, ka këtë mungesë njeriu të kaq kurioz. Nuk do thosha që është problem menaxheri, por është një problem në thelb. Sepse me atë se çfarë jemi nisur ne kemi hasur në shumë probleme, në shumë biseda që për mendimin tim nuk janë thelbësore në fillimin e një projekti, siç janë sa fitimprurës do jetë si projekt. Nga ana tjetër, ne gjithë këtë gjë e kemi bërë sepse të dy si këngëtare kemi pasë ëndër të bëjmë një koncert. Do me thënë, kjo është ëndra e një këngëtarit. Si që mund të gjithë, një koncert recital. Shumë shpirtërore dhe nuk mund është të qasesh, më falë, para një artisti ekonomikisht direkt. Më kupton, ne kemi dhënë nga vetja gjithë shka.
përveç zemrës e shpirtit dhe shumë gjëra. Dhe unë ndihem krenare për këtë gjë, sepse në fund të ditës mua kjo më mbush, mua kjo më ushqen. Do të thënë, ky është momenti që unë ta bëj këtë hap edhe të mos shoh asgjë tjetër se çfarë do ndodhi. Gjithë do i rregullojmë. Po këtë do mbaj mend. Kupton, jam shumë entuziastë dhe në fakt duhet të jem, sepse po jetoj një ëndër. Është ti the Venera që në pikën më kulminante të kësaj gjë s'u do dal vetëm. Opa, një nga surprizat. Në fakt kemi dy pika kulminante. E tha dhe një tjetër. Mos njëra nga pikat kulminante ka ndonjë të ftuar? Jo, ne mbajtëm shumë intim këtë herë këtë koncert. Menduam që është shumë e bukur të kishte të ftuar. Menduam shumë njerëz për të ftuar. Por nuk e di si gjë e parë mendonim që ta kemi intimin ju të tonë. Ashtu siç keni ato klipet që keni jashtë zakonisht të bukura, të thjeshta, të bukura, Venera një kompliment sepse del Aqua e Sapone. Edhe përgjithësisht është zgjedhja juaj. E mirë, okay. Unë kam qenë në Indië dhe kam tepruar çik me gri. Po klipet, ideja e klipeve, na tregoni pak më shumë se e dim që është e vështirë tani për t'ju pasur prapë se keni goxhan ndëshime. Kush vendos? Çfarë do të jetë klip dhe si shkruani? Është ideja juaj. Pjesa e klipit është pjesa më fan për ne e projektit, sepse i kemi provuar me për kohë shumë të gjatë që të bëjmë klipe të kuruara, të bëjmë klipe. Po se vendos të xhironi me celular? I kemi bërë disa dhe me celular. Po ja, është një gjithë të leja, më duke po, sigur po, janë me po, celular. Sepse atje në Egjipt vetëm a shumë mund të lejojë, ndryshe, po, edhe këshu si fshekta s'pak. Super, është kjo është një klipë që unë pëlqen më shumë, të ndrejtë. Është smart. Po, dhe për te asaj, në konceptin ton, klipet janë ca kujtime shumë të bukura për ne, edhe për udhimet tona, edhe dhe me sa kemi parë njerëzit e pëlqejnë atë spontanitetin dhe vërtetësinë që japim te këto klipe të thjeshta. Atëherë pas ka nevojë as për make-up, as për fashion vetë. Normalisht që marr një mendim nga konsultohesh. Konsultohem, por që kompozoj Venera, orkestroj Venera, grimë Venera. Jo, unë kam provuar veten edhe kur dal me grim, jo se dukem keq, por nuk më pëlqen shumë. Nuk jam rahat. Edhe ka shumë klipe që kam dalë seriozisht vetëm me sunscreen, domethënë me krem dielli dhe kaq. Po, nuk e di. Po dhe ka patur shumë diell aty, është bukur të dalësh ashtu se ti vetveten. Unë mendoj sepse këto gjëra të thjeshta, janë shumë të vështira nga njëra anë, sepse duhet dish atë ndarjen e art çka e bën, po. Okej, dhe të tjera që janë shumë të kuruara. Tani më fal, të kuruara, po është ata të klipit që e bëjnë kaq bukur. Jan domethënë një produksion shumë i mirë Papa Dimitri që ne nuk i ndajemi. Jo, është me Papa Dimitri. Bravo, patjetër. A merreni? Nisim i thras Renia, përshëndetje për Nisin. Gjithashtu, bashkëpunim të gjithë me Renisin, është vërtet shumë i talentuar. E kuptuam që tekstet i bën ti, pra ne vajzat nuk presim venat, se tani e morëm vesh që i bën Venera. Muzikën, besoj, i bën ti, pra ti a i që ulesh në studio, si funksionon? Ti punëdhon, krijon një këngë dhe pastaj ti vë tekst si përzakonisht shumë vete? Po, në fakt në... Ke një këngë? Po, në të gjitha rastet ka ndodhë që kryohet muzika. Kryohet muzika njëherë, dhe më thënë ka mënyra të ndryshme pune, si pas kompozitorve, tekst shkruesve, por në rastin ton është kryuar muzika si një impuls për inspirim, dhe pastaj e shtuar teksti. Do njerë ka ndodhur që të bëhen edhe në të njëtën kohë, duke të gjuar melodinë e lindit, mua më vjen direkt pryma. Hargjone shumë kohë në studio të dyre, por gjatë ne jetojmë në studio. Në fakt kemi një mini studio tek Elgiti, tek Elgiti. Po, por këngët tona lindin zakonisht në shtëpinë tonë. Kemi një mini studio që bëjmë demot dhe pastaj i kalojmë te Elgiti. Cila është këngë që juve njerëzit ua duan shumë sepse shumë nga këngët tuaja janë edhe që ju ka habitur dhe juve vetë që ua duan shumë. E para dhe dyta në shumë dasma, shumë nga këngët e Lindit dhe Venerës janë ajo hapja e çifteve. Pra kërcehet me këngët tuaja, është kërcimi i parë. Ne bëjmë namin në përdasma, sidomos kjo verë që kaloi, kemi martuar disa. Po që kemi bërë first dance për çiftin edhe që faktikisht është një ndër momentet më të bukura, mendoj unë. Dhe ne kemi pas, po, nderin që
te kemi qenë aty, të jemi pjesë. A e dinësh, kam përshtypje, kënga A e dinësh, ndoshta më e lakuara kështu. Si krijuar atë eventet? Pyesja? A e dinësh si është krijuar? A e dinësh krijuar në atë kohë ku ka rënë tërmeti i parë këtu te ne, që na tronditje, po, edhe nuk e di se si ka dalë. Është thjesht një unë kam përjetuar goxha keq atë pjesën e atë periudhë. Edhe nuk e di, erdi kështu një melodi e lindit shumë natyrshëm dhe unë që i shkoja mbrapa me tekstin. Kështu ka ardhur ai dinësht. Kaq. Tronditja të mbrapa lindit. Kjo është bukur. Ka vuajë të shndora dalë gjithë më ku dire. Kur jera ha. Mendoj që ti je gati të bësh një tekst atë. Ti je rreze. Unë gjithmonë më thoshte Flor Mumajes, i cili ne përshëndesim, thoshte ose kur je ndar, bën tekstet më të mira. Po, po, Flori aty. Ose kur je rënë në dashuri. Kur vepra dalin gjithmonë. Flori duhet ta di më mirë nga gjithë ta kam përshtypjen. Jo, pyetja ime ishte pak më direkt, domthonë kur keni këto faza ti the që ai kompozonte, unë ndërkohë më vinte ky frymëzim. Jeni gjithmonë bashk edhe në këto apo ndaheni? Ka momente që i ti kërkon hapësirë. Kjo është momenti kur ndahen. Ku ndahen? Ja, unë nuk kompozoj dot në prezencën e asnjë njeriu tjetër. E kam shumë sepse nuk e nxjerr dot. Edhe në studio kur ikim edhe kur mblidhemi, kur ngel për një pjesë që duhet plotësuar, unë them, ok, do e shoh sonte vetë. Kur ti je me veten aty dhe kur të ndjesh. Ndërsa Venera ndonjë tekst edhe kur lan enët apo s'ka? Jo, kur lan enët jo. Un jam një person që nëse i, domethënë, nuk mundem të bëj bashkë dy tre gjëra, nuk e di pse, dua të mbaroj njërë me njërën, po pastaj t'ulem me tjetrën. Po frymëzimi nuk është kështu, ëh. Do vjen ndonjëherë në momente të kur ti se pret. Natën zakonisht je kështu, flen, çoresh edhe shkruan diçka. Janë momente kështu, po un jam ndonjëherë mbrapa derës kur lindi kompozon. Ç'është e vërteta, por kështu. Mban vesh aty të çesh. Po që nuk dua ta shqetësoj sepse e di që. Çfarë do sjellë ky koncert? Përveç muzikës, pra si e keni konceptuar nga ana e imazhit, koncertit apo do të jetë ka diçka në surprizë, në gjë të cilën duhet ta presim? Atëherë, për ta thënë pika shumë të në viza shumë të trasha. Ose kolla do vjet vim ta shohim. Do vim të martë apo? Skena do kthehet në një kopësht. Në një kopës do jetë diçka shumë e ngrohtë. Duke ju larguar një çik asaj ftohtësisë së ledeve dhe dritave të ftohta që zakonisht i kemi parë. Ne kemi prezente se kanë qenë shumë në mod këto kohë dhe gjithë lede, imazhe. Jemi munduar skrinet mbaja, ngjyra drejt. Okej, do shkojmë në kopshtin e Edenit. Ti puna ka lindur. Kështu është kati i parë fillestar. Po mirë, në kështu kush është më i urti në shtëpi më i... Unë jam më i urti në Shqipëri. Jo vetëm në shtëpi. Shiko sa ajo shoqja ime nuk është ai zgrif. Po ti nuk e di. Po ti nuk e di. Po ti nuk e di. Me gjithë të deklaratë. Është shumë i urtë lindi dhe më nxjerr mua në pah. Po unë jam okay në rrugë. Po ka dhe shumë stil Venera. Më duhet ta them se ka është nga ato artistë unë mbaj më që kam xhiruar dikur garderobën tënde. Edhe është, nuk e di, me shumë stil që ndoshta ajo dhe brenda apo gjëra shumë të shtrenjta, pa ma të kombinuara shumë bukur. Asnjëherë gjëra shumë të shtrenjta. Si do vishesh në këtë? Se kanë dalë disa foto. Enadat Nikolla e kuron imazhin tuaj? Enadat Nikolla kuron imazhin normalisht me sepse ajo Ola Xoxa është kuratore, është skenografe, ka kuruar me detaj gjithçka tjetër. Kështu që është një grup që po punojmë gjithë bashkë për gjëra se si do dukem edhe unë atë. Do ndrosh disa herë apo jo domosdoshmërisht? Jo, nuk e kishim e qef që të ndrohem, po do ketë vetëm ca detaje tek televizi. Se kopshti edhe në t'i kërkom, besëm. Po, exakt. Mirë, kam një pyetje që ka të bëj me ju të dy. Duhet kemë bërë një intervjisë bashkë për 5 ose 6 vitesh, është të shka më tepër bashkë. Kështu, fmi do ngelemi ju? Do bëri në i fmi vetë? Sa të rritemi? 6 vite më parë ishtë të urritur. Ani të përmartojnë gjithë botën një efektora, ka marrë mision shumë të madhë. 6 vite më pas, kur do filloni se kam përshtyve vetëm ajo mund të ju rrisi, se vazhdojnë të mbetën i kështu si të fmi. Si qajnë, po pëse do të avrasë shmijën? Shumë një e kanë që e mbajnë brenda vetë. Po që kemë duhet i pyres një? Unë mendoj që është diçka shumë personale, kështu që
Și ce de keni vendosur ta bani me njëri tjetër. Po një dasmë do ta kemi. Një dasmë po, dhe me zipresin. Dhe pas koncert ne kemi vërë ca pika në jetë. Dhe jemi nga ato që ecim po. Jemi nga ato që ecim kështu me radhë. Nuk do të pyesin a do naftoni koncert, po ndasëm ne kemi hapur. Ora që koncert na është bërë shumë se dasëm. Në koncert do ju ftojmë. Në dasë me bileta. Ta më dim veta, dhe kemi mërak. Nëse do performoni. Më vjen shumë shumë mirë që ju keni një iniciativ kaq të madhe dhe kaq të bukur. Jeni vërtet shumë pozitiv dhe muzika juaj është frymëzuese për gjithë. Shumë faleminderit. Duke qeshur thash në një muzikë, në një tekst juaj na ka ardhur gjithë në celular për të na thënë që po të mendoj, jam me ty, jam aty, je tek unë. Kështu që vazhdoni të bëni muzikë të bukur. Do t'i them që këngën tjetër ta kompozoj një përndarje. Do të vi një këngë jona në një natë. Bëni një sigur, do me dhëndë e bërë të në zemë të syra. Të japëm dhe bileta, si mund të ndreqim këtë? Se në sa përshon ka, të blasë për elefante në lomë. Jemi katër. A, jo, okej. Nga të rova mirë. Biletat ku i gjemë, për prasë të në dyre? Si ka vetur shqitja njërë? Po, shumë mirë, shumë shumë mirë. Vetëm dje ka ndalë biletat, po, shumë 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 mirë. Besoj që dhe jetë full, Fjodora. Ashtë kanë marrë vëmëndin e njerëzve ku do që janë. Shumë e vërtet. Besoj biletaria të atërit komptar të opres dhe balet. Po, nga nesër hape. Po, nga nesër dhe është gjithashtu online. Në vivere.al? Vivere.al. Pra, për qitë ju që doni, vivere.al menagjon në biletat e Venerës dhe të lindit. Zemër. Koncert. Me zemër. Mos mungoni në datën 11 tetor. Merni dhe zemër me vete. Pasioni da mamë. Sukses. Shumë shumë faleminderit. E të shumë faleminderit. E të shumë faleminderit. Për skur të këtë ndoj një qift që i propozoni dashurja të atë gota. Nëse keni në plan, bëni të koncerti lindit edhe i Venerës. Bukur. Dhe ishte super. Për këtë gjëra jemi. Do të aprishin pra skenografin nëse ju vendosni të propozoni live aty, se jo. Mirë, faleminderit shumë që ishte. Faleminderit. Kemi mbritur në fund pra të këti emisioni dhe për ditën e sotme me shumë energji pozitive dhe të bukur. Faleminderit Santana, Suada, Anajt. Faleminderit të dashur miqë në ndoqët. U lënë në shëqërinë në programeve të tjera të radio televizionit publik shqiptar. Në bashkë do të shihemi nesër në të njëjtën orë me ditë pas ditë.